إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله. فنذريمت ذلك دريمت يتكوين بتم الله فشكله أتى فنذروين فريدي فالية زندين كتوين دشمن سفرش الله تسكش ناس نفرم وناس نمنير نك مريتم لوتية وعذريمتون. Sigur që dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguari i tij i fundit. O Zoti ynë, ne të lutim që ta derdhësh mëshirën tënde mbi Muhamedin, mbi familjen, mbi shokët dhe mbi neve pasues të tij gjallëmshëm. Të ndërruar vëllezër besimtar, Allahu xhelle u ala krijoi njerëzit dhe i ndau në popuj dhe fise. I bëri të dalojnë në gjuhë, në ngjyrë, në pamje, në doke, zakona dhe tradita që ta njohin njëri tjetrin dhe rrjedhimisht përfitojnë edhe prej njëri tjetrit. Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lit'arafu. Allahu thot, ne ju ndam juve në popuj dhe fise që ju ta njihni njëri tjetrin. Kështu çdo popull ka kulturën e vet, cilën e ruan dhe e kultivon ndoshta edhe me fanatizëm të tepruar. Por fatkeqësisht ka edhe popull tjerë, cilë përvetësojnë veprisht, përvetësojnë pa rezervë kulturat e huaja. Sidomos tash në kohën e globalizmit ku ka tendenca që krejt bota me përfaqun, me përçakun edhe me përvetësun kulturën perëndimore. Fatkeqësisht edhe arsyetimet për një gjatë të tillë, ani pse kjo problematik është aktuale, megjithatë jemi trashëguar me kohë pas kohë edhe gjenerat pas gjenerate. Pushtetarët tanë kanë kriju të qëndrimin distancë për islamin, për muslimanët, për shtetet islame, pikërisht për shkak të këti problemit. Nga se kanë një frikë se nëse ne shfaqemi si musliman, nëse ne prezentohemi si musliman, atëherë kjo kultura perëndimore disi përnozë bëhe. Kur Allah Gjellë Vala e dërgoj Muhammedin Alehi Salatu Vesselam e urdhëroj që del para Arabve, para Mekazve, para Kurejshve edhe ta proklamon fejnë e rej, ta shpal fejnë e rej, ti tret njëzit në besimin në një zot, ti tret njëzit në monoteizem. A e dini cila ishte arsyja pse ata nuk e pranon islamin? Ishte arsyja që në tash është trashëguar gjenerat pas gjenerate. Allahu i ka përshkru fjallët e ty në Kur'an në këtë formë. Kalu in nette bi il huda me'ak nu te khattat min ardhina. Thano Muhammed, nëse ne e pasojmë fejnë e rej me ty, nëse ne bëhemi musliman, nëse ne e pranojmë këtë fe, në të khëtëf min ardhina. Atëherë neve, kulturat që janë përreth, popujt që janë përreth, do të nësulmojnë edhe nuk do të nadojnë. Do të nësulmojnë edhe nuk do të nadojnë. Njëta të arsye që sot, ne i thejemi para popullit, ne nuk e pranojmë shamin, se që ishte sot edhe media, që gjykata kushtetuese e refuzon një gjatë tillë. Nuk i pranojmë lëndët fetare në shkollën për shkak se perëndimi nuk na don.
Kështu i tha edhe Muhamedit alayhis salam prej. Ne nuk po e pranojmë fen se nuk na dojnë kultura për vetë, që ishte kultura romake, para arse e kulturës perëndimore, edhe kultura persiane apo bizantine që njëmë ato. Dhe kur do të presentoj, e kam mëse të qartë se mohimi i tërësishëm kulturës perëndimore është i gabueshëm. Sidomos në sferën e teknologjisë edhe informatikës. Ne në raport me tjerët, me kulturën perëndimore, duhet krijojmë një relacion marrë edhe japë. Marrë edhe japë. Për arsye se Allahu në Kur'anin ka thënë, "Kësaj na ka dhënë. Wa ja'alnakum shu'uban wa qada'il lit'arafun." Ju kemi kriju, ju kemi nda në popoj edhe në fise, që ju të shkëmbenin dhe një vete një huri që ta njëni njëni tjetër në mirë. Por musliman, nuk kam nevoj që të përvecojmë kulturën shpirtërore të përëndinit. Për arsye se kultura jo në dëruar vëzër vësindar, është e vetëmja kulturë me fakte, me dëshmi që të dipërmendrim vijin që meritan pasohet. Është kultura e cila në gjirin e vetë, ka personalitetet më të mëdhaja të historisë. Njeri i parë, Ademi a.s. është baba i njerëzimit, është profetin cilin ne jemi përdoruar besojnë, është njeri që ka pasë ndërën cilin asë një njeri nuk e ka, wa idhkun në rrim me lalike, së gjudu, li Adem, fësë gjedu illa iblis, kur ne i tham me lajkeve, bëni sejtë dhe atene, edhe të tëmë. A ka ndonjë njerë në historinë e perëndimit ose kulturave tjera që me lajkeve kam bërë sejtën? Personalitet i kulturës tonë është Ibrahimi a.s. Ibrahimi që vlenë sa krejtë bota, inë Ibrahimi e kene umme, ka thonë Allah azo gjenë. Ibrahimi a.s. është ümmet, sa krejt bota një njeri vjen. Muhammed a.s. A ka personalitet si Muhammed a.s. është bule e profetve, është përmbyllë e tyre. A ka personalitet si kur Ebu Bekri. Para më ndoni, Ebu Bekri radiallahu anhu, njeri ju më i dashur i Allahu Gjellewala. Në kohën kur vdishë Muhammed a.s. edhe njerëzit fillun me dezertun. Ata që nuk i kanë pas besimin fillun për Allahun, fillun me dyshun. Fillun me u largu prej feje. Ma dim një pjesë e tyre, fillun edhe mos me dhanë zëqatë. Ebu Bekri i vetmi prej sahabeve, mori qëndrimi si halife me luftu. Edhe Omeri edhe tjerë i sugjerun që në këtë kohë, kur muslimanët, kanë probleme me jashtë, kanë probleme me atëcit, kanë dezertu, kanë probleme me njerës cilët po e luftojnë islami për jashtë, a e dini që farë fjallë e thaj Abu Bekri? Radiallahu anhu. E thaj një fjallë që se cili prej neshë, ata cilët e duan islamin edhe duan të luftojnë, sakrifikojnë për islamin, duhet të kejnë në motën. Tha, o ka tem me dinë, Allë jam kus, o e në hajtë. Tha, o Abu Bekër, o Omer, feja është plëtsun. A më zbalë me ndonë dikush, me e paksu fejt e o me qenë gjallë. A më zbalë me ndonë dikush, me ardhë dhe me luftu fejt e o ne jënë gjallë. A ka sëtë musliman që delë, edhe thëtë, a me ndonë dikush, me ndalë shamin edhe o njënë gjallë. A me ndonë dikush me ndalë gjamiet edhe unë jëmë gjatë? A me ndonë dikush me nare zonën edhe unë jëmë gjatë? A me ndonë dikush me luftu lamë në vetare edhe unë jëmë gjatë? Nuk ka. Pra shu se nuk ka Abu Bekër më në këtë umet. Për këtë shkak edhe jemi të nënçmunë. Për këtë shkak edhe jemi të poshtrunë. Edhe të nënçtrupe prej popujve tjetë. Por në ndërruar vëzër vësintarë, këto jëmë personalitetet tonë. Këto janë njerëzit cilë nuk janë legenda, nuk janë mite. Omeri nuk është mit. Harun e Rashidi nuk është mit. Omer i ben Abdulaziz nuk është mit.
سلام الدين ایوبی نکشت میک پر از کم پروش ترالیته نرسا پرندیمی نروع وزر بسیمتا نکا پرسنتیت تیلا پر ارسوی سه نکا کلتور جاد امریکا شتیتی مای پورت مای زویلوان بود کان یه هیستوری دیو سترشید به نکا باشد مسلمان کان یه هیستوری کان یه کلتور ماشون سه نی میلیون që për asë një moment është luftu, për nuk është shukur. Ata kanë personalitete si Supermanit, që vjen me shpëtu botën, kanë personalitete si James Bondit, për nuk kanë personalitete si Ebu Bekri, si Omeri, si Othmani, si Aliu, për arsye se nuk kanë kulturë të ndërtume mbi bazën. Shëndosha, ndërruar vëzër besimtarë, kultura islame është një kulturë e cila është e ngritur mbi parimin e drejtësisë, mbi parimin e barazisë. Nëse më herët thëmë se Allah Xhellahu Ala i ka kriju njerëzit në popuj edhe në fise, i ka ndonë në bardhë edhe në zinë, në të kuqe edhe në dverë, kjo nuk në nënkuptojmë për asë një moment, se Allah i ka kriju të tim që njerën falë me blersun e tjetërën me ulfosh. Për këmë të vëzë, Allah në Kur'an, në vazhdim të ajetit që përmendëm, ka thonë, inë në ekërë me kumë e ndallahi, e të kakëm, o ju njës, ne ju kemi ndarë në popu edhe në fise, e cilë është maj mirë, Amerikani, Shqiptari, Turku, Arabi, jo. Inë në ekërë me kumë e ndallahi, e të kakëm, ka thonë Allah në zëgjerë, mëj mirë, mëj ngriturë, mëj privilegjuarë, është besimtarë mëj dhe vëshë. Pa marë parasysh se qëfar është. A është i bukur, apo i shëmkuar? A është i bardh, apo është i zinë? A është shqiptar, arab, turk, apo qëka është? Parasysh se islami i ngrit njerëzit me shpirë, me dhe vëshëmëri, me besimë, jo me formalitetë. Bilatit, gjithë të dini që ka qenë izi, ka qenë zezak. Bilatit, ka qenë zezak. Omer e radiallahu anhu, si kryetari muslimanve, si khalife i muslimanve, si njeriu me pushtetin absolutisht më të më bërë. Sa herë ka pa Bilatit, e ka thirë, hadha Bilatit, sejiduna, a të kahu sejiduna. Kjo është Bilali, zotëria jonë, cilin e ka liru zotëria jonë. Këtë e ka pasë për qëllim me zotëria i dy, Ebu Bekri. Për arsysë se Ebu Bekri e ka liru Bilali. Edhe Omeri, radiallahu anhu, qysh e ka thirë zotëria Ebu Bekri, e ka thirë edhe Bilali. Edhe qëtë Bilali në zi, qëtë Bilali në zëzak, ndërruar të zërë besimtarë, një ditë e ka pyt njërë, e ka thonë, o Bilal, ku shëtë babaj, ka një ki babtin, ndoshtë të kërështë të nëshmu, ka thonë, baba jam është aji i cilin, ka mdo me lashët sejtë për ta. Ku shështë kërë? A deli are i sëna, a nuk është baba i këtë njërzimit? Do në thotë, islami është një fejë e cilan i barazën njërzimit. E dyta, islami ka një kulturë, e cila ndonë drejtësi absolute për gjithë njerëzit, pa marë parësysh edhe fejnë të gjithë. Allah në Kur'an ka thonë, La je gjirimen në kun shenealu kaumin, ala e la ta adilu, ka thonë ojë njerëz, letë mos ju shty ju rejtja ndaj një pobële, që të mos jeni drejtë, të regohunit drejtë, bëhunit drejtë, edhe kjo drejtësi në ndërruar vëzër besimtarë, për gjatë gjithë historisë islame, për gjatë gjithë kohërëve tërë të muslimanve, e kaluj të rodin edhe efektin e vetë. Omeri radiallahu anhu, njeriu si që përmenda me pushtetin më të madhë të bohë, njeriu për i cilë më djetë, si shtë të pejgamberi a.s. edhe djalli ka i, një ditë për i ditësh, e ka pa një qikur të plakë, i cilë e ka shtri dorën edhe për kërkën lëmoshë, ta omere, a nuk ju kanë ndalu nga kjo dukuri, dukuria e lëmoshës një vend, ku ndarë drejtësia,
Një vend ku luftohet varfëria, një vend ku jepet zeqati, ku jepet sadakaja, nuk ekziston. Tha, o, prisi besimtarve, ja mire nuk minim. Unë jam plak i shtyrë në mosh. Po dalë me kërku lë mosh, për shkak se nuk pëmundem me pagu gjizjen, ndërsa unë jam qipot. Omer dhe Djelan, nga në ta kështo, ta jo babaj, një njeri cire ka pagu gjizjen, sa ka qenë njeri, do të merë prej arkës muslimanve në bleqëri. Edhe ka urdhëru prej atëherë që gjithë qitutve, që gjithë krishterve, që gjithë njerëzve që s'kan qenë musliman, por ka njëtu në shtetin islam, me ju dhonë penzion prej arkës të shtetit. Edhe pse nuk kanë qenë musliman. Edhe pse nuk kanë qenë musliman. Për arsye se kështu është islami. Islami ndonë drejtësinë këtë botë absolute për gjithë njerëzit. Nërsa botën tjetër, Allahu Xhellahu Ala i gjykon njerëzit në bazë të besimit tyre. Pastaj ndërmuar vëllezër besimtarë, nëse kultura islame ka këtë parim drejtësisë, ka edhe këtë bazë barazisë, gjitha këto i ndërton mbi çka? I ndërton mbi bazën e dijes. Allahu Xhellahu Ala ka caktuar, ka urdhëruar, ka obliguar që kjo fe ndërtohet mbi parimin e diturisë. Fjale në parë, jo rësisht, Allahu ma dje dhe parë se me obligu besimin, e ka urdhëruar diturinë. E këra bismi rabbi, ka thonë, oj njës, lexoni me emrin e Zotit tuaj. Lexoni me emrin e Zotit tuaj. Pasaj Allah në Kur'an është betuar, nuk më kalemi vë me jasërun, nuk pashalapsin dhe atë me cilën shkruaj, bëjnë rejshtra vazhe. Allah është gjithë vala, është betuar në këtë për në tregu neve se sa e rëndësishme është bituria. Edhe ju si që dini, bota islame, kultura, tradita, historia islame, ka qenë për plot me bituri. Vetëm në shekullin e 8, Hijri, kur tatarë e kanë kushtu Bagdadin, Irakun e sotëm, i kanë marrë librat prej bibliotekës, prej librarisë islame. Edhe i kanë gju në një lumë që ka qenë abër aty. E pastaj me kuajt e tyre, kanë shkenë bi libra dhe kanë dalë lomën tjetër. Para më doni sa shumë libra muslimat kanë pasë në kohë. Sa shumë libra kanë pasë muslimatët, se që uji janë t'i lume. Për javë të tëra, është baj zi prej ngjyrës. Prej ngjyrës libra. Nuk kanë dhru ngjyra e lume. Nuk kanë mujtë përshkak se ka pasë, shumë libra në tamë. Nërsa sot në dëruar të zërës në tamë, ne nuk jemi me të dijes. Mjerisht, dituria ma nuk është imazhi jone, për arsye se kemi fillu me i përvecu kulturat tjera në domë kulturës islame. Dëruar të zërës në tamë, kultura islame nuk është kultur e asketizme. Në kuptimin e ati asketizmit gabuar, që duhet qyshosh në një qoshe të gjamis edhe të kërkosh në mosh. Kultura islame për kundrat është kultura e cila adhurimin edhe punën i sjell paralel. Adhurimin edhe punën i sjell paralel. Askush nuk ka drejtë sot me varsetu, nuk mund dhe me falë gjumon për arsyrë se du me punë. Nuk ka sëte. Allah ka dhënë Kur'an, fe i dhe kudjet i salet, fanë të shërru të kamë. Si të kryet namaz dhe heqë më sprit, ordra, toka është e jodja për para, për në sëtë dush, deri rame, deri më nxës. Ama namazin, ja. Namazin, ja. Dhe më thonë, kultura islamin nuk është kultur e përtacis. Nuk është kultur që më shtetën në lëmosh, që lypë në mosh, po është kultur e cila, e nëzit punën, ma dje edhe atër të partë e muslimanve, edhe njerës të partë muslimanve, kanë punun. Para më ndoni, Imam Buhariu transmiton sahihin e ti, ka thonë kështonë, thëtë pejgamberi alayhis salam, vërtet,
I darja më e mirë që han njeriu është ajo cilën e fiton me dorën e vet. Wa inna Dawud alayhi salam kana ya'kulu min kasb yadi. Edhe Dawudi alayhi salam që kon breh. Dawudi alayhi salam është kon breh. Kana ya'kul min kasb yadi. Dawudi ka punu me dorë edhe ka hanë. Nuk ka qenë sigur sot në brejtët e sotit që bajnë fadullut, luks, që kanë ndoshta me qindra e mira, shtëpije, punëtore. Jo, jo, ka qenë një njeri që Allah Azogjel i ka lonë pushtet, po me gjitha ka hangë për pejtorës. Nga se kështu është Islami. Islami nuk është një fej e përtacis. Islami ndërgohë dhe besimdat është një fej e cila, kultura Islami është një fej, një kultur e cila, njeriu i ja ka kthy dinjitetin e vet. Bilal ishte i zi, po Omer radiallahu anhu e quajti zezaj. Luqman Hakimi, që keni dëgjuar që Allahu ka përmend Kur'an, ishte zezaj. Kishte një pamje të trishtueshme por Allahu xhelleu ala urtësitë e tij solli deri në ditën e Kiametit përmendën në Kur'an. Islami nëse thamë në kaluarën Vërrosi për zgjallë, Islami tha jo, ja ju në nës, inna khalakuna kumin dhe këri monta, o ju njerëz, gruaja është nana juaj, gruaja është e kryume për të plëtsu burin, ashtu siq, burin është i kryume për të plëtsu grun, jam barabart, festejave le unë rabbohum, en një laudi u amele amele min kum, min dhe këri monta. Allahu ju përgjith, as burit, as grus, nuk ja humbi mundin punën cilën e ka bërë. O shumë qenësore, o shumë e nevojshme, që ne të kuptojmë këtë islam kështonë. Për arsysë se të ndërruar vëzër besimtarë. Sot, si që përmenda dhe në këtëm sa hybe, mjerisht, ekziston një qasje shumë pozitive dhe i përëndime. Kjo qasje cila, në fakt, po në motivon, me përvecësu në përgjësi kulturën përëndimore. Ma dje edhe në kurrizë të islamit tonë. Nërsa më para jush, nuk do të duhet marrë shumë kohë, do të përmbyllë dhe gjeratën time, vetëm me disa fakte kalimte, përkipëzi me realitetin e kulturës përëndimore. E dini, për arsye se tashmë, bota është bënë një fshat i vogël. Edhe informacionet janë dorën gjithë kujtë. Sot, për çdo vit në Perëndim, në Amerikë, ndodhin vetvrasje, ose varje, ose pa marrë më parasysh në çfarë forme, vetvrasin 250.000 veta. Gjatë një viti në Amerikë, kjo është shifra e vetvrasje. Në Britani është 40.000 veta. Për një vit, bojnë vetvrasje. Pse? Ata i kanë kushtet më të mira shumë se sana. Ata ka një jetë shumë atë njërë se sana, e kanë dynjohën posëdhin tyre. Por më saroni, pejamberi Alehi Salatu Vesselam, si që shënën Imam Buhariu, ka thonë, lejse në dhina bi këtërët i lardë, o lakin në dhina, dhina në këtë, pasuria në këshme basë pare shumë, por pasuria është, pasuria e shpirtit, inë hu la e jesu me rrohë i la, i lërkohu në kafirun, ka dhënë Allah, asë kush përveç pa besimtarëve, nuk e humbi mytin Zotin, nuk ka një mytin Zotin. Ma di ka ndodhë ndërruar vëzër besimtarë në Amerikë, nën dirigimin, nën ullheqen edhe ullëzimet e një prifti, 900 veta për një herë, kam babet vrasje. 900 veta për një herë, kam babet vrasje. Kjo nuk është në sistemë. Kultura përëndimore të ndërruar vëzër besimtarë, është kulturë e frikës. Unë fatëbarsisht shumë mesin tonë, elhamdulillah, kemi edhe policë, kemi edhe strukturat të ndryshme, i din kohë më mirë se sa në, gjdo një sekund e gjysëm në Amerikë, një sekund e gjysëm, ndodhë një krimi madhë. Një sekund e gjysëm, jo ma shumë, ndodhë një krimi madhë. Kjo është kultura përëndimore. Kultura përëndimore është kulture pornografisë. Ju e dini fare mirë statistika në gjëtë mija, janë gazetës Express. Në Evropë, 1/3 e fëmijëve që lindin, janë paletëshëm. Sa banori ka Evropë? 1500 milion. Atër sa është shifra të në?
Nga ruar do zërë sintar, on prej ti vende, prej kësa gjamije, ju bëjt dirje që të qëndrojmë stoik para kjure sfidave. Islami është zilja, islami është shpëtime, islami është feja vetme dhe kultura vetme, se në Allah azze ve xhelle e pranon prej nesh, edhe me lusë Allah në gjellë vare, që Allah në bëjt tjetojmë me këtë islam, edhe Allah në vdes duke qenë një musliman, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله ظاهر النعم ومنشئ الخلق بعد الرميم والعدم والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأمم وعلى آله وصحبه أهل المفاخر والكرم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درجاني الصلوات النبي محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. وسلم.